Lotët që qiten deputetët 8 vjet më parë, po konsiderohet se nuk mund të jenë vepër penale. Kjo pasi gazi Lotcellës që u hodh 21 marsin e 2018 nga të dyshuarit Fitore Pacolli, Drita Millaku e Sali Zyba, nga mbrojtja e këtij të fundit pothuajse ishte për të parandaluar një të keqe për vendin. Për këtë u kërkua të angazhohet edhe një ekspert. Tymi përdorur nga zoti Zyba, ajo në grupin e ormave. Eksperti ka obligim që të jap mendime dhe konstatime lidhur me këtë çështje. Sa i tym që është përdorur në sallën e parlamentit, është përdorur vetëm për të arritur një qëllim politik. Në seancën e së njëjtës ndaj Treshës, u kundërshtua angazhimi i një profesionisti tjetër, duke thënë se provat janë të mjaftueshme. Siç janë raporti i këshyrjes së vendit të ngjarjes, video incizimeve, vendimi e kryesisë së kuvendit të Kosovës. Deklarimin e avokatit të tij dhe të akuzuarave tjera i forcoi edhe deputeti Sali Zyba, i cili edhe hodhi dyshime për legjitimitetin e organit të akuzës. Jo me akuza të prokurorisë së kapur në atë kohë, e cilësoj, jo me mediume të pambikëqyra, prapa jo profesionale. Këtij aktiviteti në kuvend i ka paraprir qëndrimi, aktiviteti publik, politik dhe simbolik. Për këto qëndrime, prokurori kërkoi që të pandehurit Zyba të tërheqet vërejtja nga trupi gjykues. Seanca e radhës u shty për një kohë të pacaktuar, teksa do të vazhdojë në një sallë ku mund të shqyrtohen incizimet e asaj dite.